Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina sallallahu alaihi wasallam. Falenderojmë Allahun azza wa jall, salat e selamet ja dërgojmë pejgamberit ton Muhammedit alaihi salatu wassalam. Jemi tek hadithi 42. Hadithi i fundit nga libri i njohur i 40 haditheve të përmbledhura nga Imam Nevaviu. Transmetohet nga Enes ibn Malik, shoku i ngushtë i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe i cili për 10 vite me radhë e ka shërby pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe thot, e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu duke thënë, ka thënë Allahu azza wa jall, pra hadith kutsi, ka thënë Allahu, por që nuk është, këto fjalë nuk janë të shënuara në Kur'an. Por thot pejgamberi sa, ka thënë Allahu azza wa jall, o biri i Ademit, ti nëse më lutesh mua dhe shpreson tek unë, do t'i fali mëkatet që i ke bërë, ato që kanë rjedh nga ti, ato që kanë ngjarë nga ti, edhe asgjë kjo nuk më kushton mua. Pra është një çështje e lehtë për Allahun. O biri i Ademit, nëse mëkatet e tua kanë arrit deri në qiellin e kësaj bote, e më pas kërkon falje nga unë i fali mëkatet e tua, edhe asgjë nuk më kushton mua. O biri i Ademit, nëse vjen tek unë me mëkatet e shumta, sasia e tyre, sa që e mbush edhe botën, edhe do të më gjen mua, nëse nuk më ke bërë shirk ndaj meje, thot unë do të afrohem te këti, do të vi te këti me falje, aq sa ke bërë mëkate tek Allahu. Pra sa ke bërë mëkate, ta zom se ke mbush mëkate edhe dynjan, edhe botën, aq falje do të kesh prej Allahut subhanahu wa taala, nëse njeriu kërkon falje prej Allahut edhe nuk ka bërë shirk Allahut subhanahu wa taala. Vëllezër të nderuam, ky hadith disi edhe ka qelluar pak para Ramazanit, një hadith përgëzues për besimtarët, ku Allahu azza wa jall në këtë hadith po na jep lajme të mira, ku nuk ka njeri në botë i cili nuk ka mëkate. Nuk ka njeri në botë i cili nuk ka bërë ndonjë haram dhe nuk ka hy në hak Allahut subhanahu wa taala. Qoftë me lënien e ndonjë urdhri të Allahut, apo qoftë me ndonjë shkelje të ndalesave të Allahut subhanahu wa taala. Sado që të jetë njeriu i përpikt, përsëri për cilësive të njeriu si njeri, si krijes, do të gaboj, me dashje apo pa dashje. Por elhamdulillah, së pari që jemi musliman, besimtar tek Allahu subhanahu wa taala. Allahu azza wa jall shikoni se çka po i afron besimtarëve, muslimanëve, të cilët pendohen tek Allahu subhanahu wa taala, kërkojnë falje për Allahut dhe afrohen tek Allahu subhanahu wa taala, qoftë edhe me mëkate, por do ta gjejnë Allahun azza wa jall falës përderisa ata kërkon falje për Allahut subhanahu wa taala. Allahu azza wa jall po i drejtohet besimtarëve duke i thënë, o biri i Ademit, o biri i Ademit, po i përkujton me babën e tyre të parë, me njeriun e parë që i ka krijuar Allahu subhanahu wa taala. Nuk po thot në këtë rast, o robët e mi, por po thot, o biri i Ademit. Do më thot, ti je njeri,
dhe jenë nga Ademi a.s. Edhe ti do të gabon sikur se edhe babai yt Ademi që ka gabuar. Por megjithatë, kur ti kërkon falje prej meje, unë do t'i fali ty mëkatet. O biri Ademit, ti përderisa më lutesh mua, pra lutemi tek Allahu subhanahu wa taala, edhe shpresojmë tek Allahu azza wa jall. Pra besimtari vazhdimisht i lutet Allahu subhanahu wa taala. Allahu azza wa jall ka kërkuar prej besimtarëve që besimtarët ti drejtojnë lutjet ka Allahu subhanahu wa taala. Pa të arsye, edhe njeriu me lutje i ngrit kërkesat e tij tek Allahu subhanahu wa taala. Me dua i ngrit ankesat e tij tek Allahu azza wa jall. Edhe prej veçorive të këtij ummetit, të ummetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, është që lutjet pranohen drejt për drejt mes robëve edhe mes Allahut subhanahu wa taala. Tek pejgamberët tjerë është dashur që me shku tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tek pejgamberi asaj kohe, edhe me lutë Allahun azza wa jall për gabimet që i ka bërë, ose për falet, ose për kërkesat dhe dëshirat që kanë pas. Për veçorive të ummetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është që nuk kanë nevojë të shkojnë tek pejgamberi i tyre, por drejt për drejt e kanë mundësinë ta lutin Allahun subhanahu wa taala për kërkesat, për ankesat, për dëshirat, për faljen që për gabimet që i kanë bërë, pra t'ia drejtojnë drejt për drejt Allahut subhanahu wa taala. Edhe Allahu azza wa jalla thot në Kur'an: "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum", dhe ka thënë Zoti i juaj: "Luteni mua, unë ju përgjigjem juve." Pra drejt për drejt lutjet t'ia drejtojmë Allahut subhanahu wa taala, wad'uhu khawfan wa tama'a, dhe luteni Allahun azza wa jall me frikë, duke pasur frikë, respekt nga Allahu subhanahu wa taala, dhe duke shpresuar dhe duke dëshiruar pra faljen e Allahut azza wa jall, sepse me të vërtet inna rahmetallahi qaribun minal muhsinin, me të vërtet rahmeti, mëshira Allahut azza wa jall është afër bamirësve. Ata cilët veprojnë vepra të mira, rahmeti Allahut azza wa jall është afër tyre, dhe kjo është pra premtim prej Allahut subhanahu wa taala. Përderisa jemi tek lutja, tek duaja, dhe pasi që jemi edhe afër Ramazanit, do t'i përmendim edhe disa rregulla që kanë të bëjnë me lutjet tona, e që lutjet të jenë më afër dhe më të pranuara tek Allahu azza wa jall. Prej rregullave dhe dispozitave të duas është që lutja, duaja të jetë pra të shoqërohet me frikë dhe me respekt dhe me shpresë për Allahu subhanahu wa taala. E dyta, duaja të buroj nga zemra e nënshtruar ndaj Allahut subhanahu wa taala, dhe të jetë nga një besimtar i cili edhe në vetmi e lut Allahun azza wa jall, jo vetëm kur është pranë masës së gjerë. Po ashtu, e treta, vëllezër të nderuam, është që prej rregullave të duas është që njëri të ketë bindje të fortë që Zoti im ka më përgjigj mua. Se na ka urdhëruar kështu pejgamberi sa që ta lutim Allahun azza wa jall, të bindur në përgjigjen e Allahut subhanahu wa taala, sepse ai është i gjithfuqishëm, ai është i mëshirshëm, edhe Allahu e ka mundësinë absolute të përgjigjet ndaj lutjes tonë. E katërta, prej kushteve të duas është që njeriu të largohet prej ndalesave, prej harameve të Allahut azza wa jall. Omeri radhiyallahu anhu ka pasur si zakon tek të rinjt, tek fëmijët, ti thot atyre: lutni Allahun sepse ju jeni pa mëkate. Lutni Allahun azza wa jall edhe për ne, kërkoni falje për ne, prej Allahut subhanahu wa taala. Edhe po ashtu Ebu Huraira shpesh ka kërkuar prej fëmijëve duke i thënë: lutni Allahun, thoni tek Allahu, pra thoni: o Zot, mëshiroje dhe fale Ebu Hurairan. Edhe një fëmijë ka thënë: o Zot, mëshiroje, fale Ebu Hurairan. Fëmijët tjerë kanë thënë: amin.
sepse janë pa mëkate fëmijët, edhe lutja është më së pranuar tek Allahu subhanahu wa taala. Për arsye edhe është prej sunetit të pejgamberit alayhis salam, në thatësi ku nuk ka shi, të merren me një vend të shkret, të dalin që të gjithë burra, gra, edhe fëmijët të sjellin aty, po edhe kafshët, sepse ndoshta për shkak fëmijëve, të cilët janë pa mëkat, edhe për shkak kafshëve, që nuk janë të urdhëruar, edhe shkaku atyre që Allahu azza wa jall ti dërgoj shi e ti mëshiroj dhe të dërgoj bereqet tek ai popull që nuk kanë pas shi pa një kohë të gjatë. Po ashtu, për rregullave të duas, është që vendosmëria edhe vazhdueshmëria, që njeriu në vazhdimsi të kërkoj prej Allahut subhanahu wa taala. E mos të thotë që e lutë Allahun nuk më përgjigj, jo, por vazhdo që të kërkosh prej Allahut subhanahu wa taala derisa të përgjigjet Allahu azza wa jall, sepse me vazhdueshmërinë e lutjes tek Allahu azza wa jall e tregon edhe nevojën tënde dhe varfërinë tënde karshi krijuesit, karshi Allahu subhanahu wa taala. Edhe e fundit për rregullat e duas është që njeriu të kërkoj ti hulumtoj kohët e pranimit të lutjes tek Allahu azza wa jall. Dhe po ashtu, pra që duaja, pra para se të bëj dua, para se të bëj lutje, preferohet që të jetë, preferohet, nuk është e kusht, por preferohet të jetë me abdes, dhe t'i fali një 2 rekat namaz, edhe të kërkoj falje për Allahu subhanahu wa taala, të kthehet ka kibleja dhe të ngrit duart tek Allahu azza wa jall, dhe kur të fillon pra me lutë Allahun azza wa jall, të filloj mas pari me falënderim ndaj Allahut subhanahu wa taala. E më pas ta lavdëroj dhe ta madhroj Allahun subhanahu wa taala. Dhe më pas t'i dërgoj salavate pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është një fjalë e Aliut radhiyallahu anhu, gjë që çdo lutje që nuk shoqërohet me salavate të pejgamberit nga ndaj pejgamberit alayhis salam, zakonisht nuk është e pranuar. Andaj kanë thënë dietarët që një lutje të jetë më e pranuar tek Allahu azza wa jall, pra pas falënderimit dhe pas lavdërimit të Allahut azza wa jall, i dërgojmë salavate pejgamberit alayhis salam në fillim të lutjes, dhe më pas përsëri i dërgojmë salavate në mes të lutjes, edhe në fund të lutjes, pasi që ta përfundojmë pra lutjen, përsëri i dërgojmë salavate pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe pra të fillohet pastaj me lutje. E nëse është si udhëheqës i lutjes apo është imam, atëherë pra nuk thot o Zot mi fal mëkatet e mia vetëm, por thot në shumës bën dua o Zot na i fal mëkatet, pra gjithë dhe neve, edhe të tjerët thojnë amin. Prej gjërave që urrehen në lutje, në dua, urrehet që njeriu të lutet kundër vetvetes së tij. Pra të bëj dua për shkak të mërzisë apo diçka, të thot o Zot merr ma shpirtin. Pejgamberi sa më ka thënë, askush mos të kërkoj për Allahut azza wa jall vdekjen. Edhe ka thënë pejgamberi selam, mos u lutni për vetveten tuaj vetëm se për të mirë, sepse melekët e Allahut azza wa jall thon amin për atë se çka jeni duke thënë ju. Dhe po ashtu nuk bën që njeriu të lutet kundër pasurisë së tij, apo kundër familjes së tij, apo kundër vetvetes së tij. Pejgamberi sa më ka thënë, mos e lutni Allahun kundër vetvetes së juaj, apo kundër fëmijëve tuaj, apo kundër pasurisë tuaj, sepse ka mundësi gjë që qëllon kjo lutje në momentin e pranimit të lutjes tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe kemi raste shumë
kur nënat ndoshta zakonisht nga hidhrimi janë lutë tek Allahu për fëmijët e tyre, për të keqe, kundër fëmijëve të tyre, apo i kanë mallku fëmijët e tyre dhe ka qëllu një moment që është pranuar lutja edhe ka ndodh ajo e keqe. E çka i kushton dikujt, vend se më bo lutje të keqe, më bo lutje për të mirë. Dhe nga nervoza, nga hidhrimi, mos thot dikush, inshallah këtu hapet vorri, apo vdes, apo sëmurëm, apo ashtu, apo kështu. Por jo, Allahu Azza wa Jalla është i gjithë fuqishëm, që atë moment të ligë që je duke përjetuar, ta shëndroj me një moment të mirë. Atë gjendje të keqe, ta shëndroj me një gjendje të mirë. E jo, shkaku gjendje së keqe, ta lusish Allahun Azza wa Jalla edhe për një gjendje edhe më të keqe. Çka përfiton? Pejgamberi alayhis salam e ka vizitu një njeri të sëmur, i cili e kishte lutë Allahun Azza wa Jalla që Allahu ta sprovoj me një smundje të rëndë edhe ky të duroj ashtu që gjë që me fitu më pas sa din pra shpërblime më të mëdha tek Allahu Azza wa Jalla. E kur ka pa pejgamberi selam në gjendje të mjerë, gjendje tepër të keqe, gjendje e palakmueshme, kur ka dalë pejgamberi selam, i ka thënë shokëve të vet, çka i kishte kushtuar këtij, po ta kishte lutur Allahun Azza wa Jalla për rahati dhe begati dhe falit dhe shpërblim. Gjë si kishte kushtu. Pra kërkoj prej Allahut Azza wa Jalla shpërblim dhe ta fitosh mëshirën e Allahut Azza wa Jalla dhe grada të larta me mirësi, pse me të keqe. Kur Allahu është i plot fuqishëm dhe me ti realizu ato kërkesat e mira të tua. Andaj njëri duhet të ketë mendime të mira për Allahun subhanahu wa taala, dhe pejgamberi sa më ka thënë, pra qysh do ta lutni Allahun Azza wa Jalla me çfarë mendimi pozitiv, ashtu do ta gjeni Allahun subhanahu wa taala. Pra mos të vdes askush për juve vetëm se duke pas mendime të mira për Allahun Azza wa Jalla, sepse qysh mendon për Allahun, ashtu do ta gjej. Nëse mendon për Allahun Azza wa Jalla që Allahu është falës, Allahu është mëshirues, ashtu do ta gjej Allahun subhanahu wa taala. Ajo çka urrejt lutja në do vende, urrejt kur njeriu është duke kryer pra nevojat fiziologjike, po është në WC, aty pra nuk bën të lutet Allahu dhe të përmendet emri Allahut Azza wa Jalla në vendet pra të ndyta. Kurse preferohet lutja të bëhet pra në pjesën e tretë të natës, pra në kohën e syfyrit, edhe të bëhet lutja gjatë sejdës, kur njeriu e vendos ballin pra në tokë gjatë namazit, edhe po ashtu që ka ardhur në hadith pra në një kohë në ditën e xumas, pra ka ardhur pra sipas transmetive që është ajo kohë pra pas ikindis deri në kohën e akşamit, apo disa kanë thënë është ajo kohë kur imami pra ulet gjatë hutbës, pra në mes të hutbës kur ulet imami, disa prej dietarëve kanë thënë që është edhe kjo një kohë kur pranohet lutja tek Allahu subhanahu wa taala. E pra këtu vëllezër të nderuam, pra thot Allahu Azza wa Jalla që i fali këto mëkate kur njeriu më lutet mua edhe shpreson tek unë. Ja fali atij mëkatet, edhe kjo çështje është lehtë për Allahun subhanahu wa taala. Domethënë, ajo nuk është shumë për Allahun subhanahu wa taala, nuk është e vështirë për Allahun Azza wa Jalla. E shumta, si e pakta, tek Allahu Azza wa Jalla janë të njëjta. Sikur se e lehta, sikur se e vështira, për Allahun Azza wa Jalla janë të njëjta, nuk ka vështirë për Allahun subhanahu wa taala, as nuk ka rënd për Allahun Azza wa Jalla diçka, as nuk ka shumë diçka me thënë është shumë për Allahun, jo, për Allahun Azza wa Jalla të gjitha janë të njësoj. Po ashtu, në vazhdim, thot pra Allahu Azza wa Jalla në këtë hadith që o robi i Ademit, o biri i Ademit,
Pra këtu futen edhe bijat. Më thënë, por është marrë në shembull, domethënë, o biri Ademit, se zakonisht njeriu domethënë kur të flasën, o biri filanit Adil, e kjo nën kupton domethënë i përfshin gjitha, pra edhe të mëdhejt, edhe të vegjëlit, edhe pleqët, edhe të rit, edhe të rejat, pra gjithë njerëzimi futen këtu. Bile kanë thënë dietarët futen edhe xhinët këtu, përpos melekëve, se melekët janë të pagabueshëm. Këtu futen edhe xhinët. Por përderisa pejgamberi sa pra e ka përmendur se zakonisht njerëzit i drejtohet të njerëzve, por padyshim te çdo urdhën i Allahut Azza wa Jall janë të obliguar edhe xhinët. Sepse ka prej xhinëve musliman edhe jo musliman, që ka përmendur Allahu Azza wa Jall në Kur'an. E prej xhinëve jo musliman, të cilët janë kafira, pa besimtar, ata janë pra shejtan, të cilët veprojnë vepra të këqija. Kurse xhinët musliman, sikurse edhe njerëzit, ka të mirë prej tyre, ka të udhëzuar prej tyre, ka mëkatar prej tyre. Andaj, pra ky urdhën i Allahut Azza wa Jall i drejtohet pra edhe xhinëve. Kurse që në vazhdim, o biri Ademit, nëse mëkatet e tua kanë arrit deri tek qielli, deri tek errët, në atë shumë mëkate, e më pas kërkon falje prej meje, kërkim falja prej Allahut Azza wa Jall, thotë astaghfirullah, o Zot më fal mua, o Zot kërkoj falje për gabimin që e kam bërë. Edhe Allahu Azza wa Jall ja fal për derisa ky njeri ka kërkuar falje prej Allahut subhanahu wa taala sinqerisht. Pra, kanë thënë po ashtu dietarët, kur njeriu i bën mëkate Allahut Azza wa Jall, duhet më njëherë me kërku falje me ato rregullat e duas që i përmendëm, edhe e përmend edhe mëkatin që ai ka bërë. Pra, në vetmi e përmend edhe mëkatin që ai ka bërë. O për këtë mëkat o Allah, adin, kërkoj falje, ma fal mëkatin. Edhe kërkim falja për mëkatet duhet që njeriu për ato kushtet e kërkim faljes që e dim, kushtet e teubes, kushtet e pendimit. Pra kërkim falja për një mëkat të caktuar, por edhe pendimin në përgjithësi. Mu pendu prej veprave të këqija, qofshin për mëkatet të caktuara që i dim, apo qofshin mëkatet që i kemi haruar. Andaj njeriu duhet të pendohet se Allahu ka kërkuar, o ju besimtar, pendoheni që të gjithë tek Allahu subhanahu wa taala. Nuk pendu tek Allahu, pa me kushte që me njëherë me lën atë mëkatin që e ka bërë. Me njëherë me lën mëkatin që e ka bërë. Edhe, pra, mos të vazhdojmë në atë mëkat. Kjo është për kushteve të pendimit. Mos të vazhdoj, pra largimi prej mëkatit, mos të vazhdojmë më në atë mëkat, edhe tjetra gjë që mos të kthehet më kur në atë mëkat. Dhe më thënë, e pas atë vendosmëri që nuk do të kthehemi më në atë mëkat. Këto vëllezër, pra me këto gjëra njeriu kur t'i vepron, e nëse i shtohet edhe një, nëse i ka hyrë në hak dikujt, mja këtu do të haku. Nëse i ka hyrë dikujt në hak, kjo ishte sa i përket hakut të Allahut, e nëse dikujt ja ka marrë një pasuri, ka marrë diçka me pa të drejt, duhet me gjetë mënyrën për mja kthy atij atë pasuri. E pra njeriu, kur të pendohet tek Allahu, ka ardhur në hadith që kushdo që ka vepruar një vepër të keqe, me njëherë le të veprojë një vepër të mirë, sepse është shlyese për atë mëkat. Sa i përket mëkateve të vogla. Mëkatet e mëdha kanë nevojë për pendim. Kanë nevojë për pendim dhe për kërkim falje prej Allahut subhanahu wa taala. Andaj, njeriu i cili me këto kushte lut Allahun dhe kërkon falje prej Allahut subhanahu wa taala, Allahu azza wa jall atij njeri ja fal mëkatet pa marrë parasysh sa mëkate ka.
nëse ka mëkate deri tek qielli, Allahu thot i fal unë të gjitha ato mëkate, edhe nuk është e vështirë për mua, pra me një farforme asgjë nuk më kushton mua. O biri Ademit, përsëri thot Allahu Azza wa Jall, nëse gabimet e tua e kanë mbushur tokën me gabime, atëherë edhe unë, por me një kusht, thot, më takon mua për pa më bërë shirk. Pa kthehesh tek Allahu pa i bërë shirk Allahu subhanahu wa taala, do të më gjesh mua me falje sa toka. Pra falja e mbushur sa toka. Me këtë falje të gjesh Allahun Azza wa Jall, përderisa e pranon mëkatin, ka ardhur tek Allahu, ja afru tek Allahu Azza wa Jall, vetëm se vetëm mos më bësh shirk Allahut Azza wa Jall, sepse shirkun nuk bën njeriu me shku tek Allahu duke i bërë shirk Allahut subhanahu wa taala. Me shku mëkat është në mëshirën e Allahut Azza wa Jall. Nëse don Allahu në ahiret e mëshiron, e fal, nëse don e dënon. Por me shku me shirk, shirku është i pafalur. Pa shkon pa besimtar tek Allahu Azza wa Jall. Andaj njeriu në dynja dhe nëse i ka bërë shirk Allahut, kërkon falje për Allahut në dynja, ja fal Allahu Azza wa Jall edhe shirkun, por me rëndësi që mos me shku tek Allahu mushrik, pa besimtar. Elusim Allahun të na udhëzojë në rrugën e drejtë, të na falë mëkatet. Amin, amin, walhamdulillahi rabbil alamin. Pra ky ishte hadithi i fundit, hadithi i 42, dhe me këtë përfundojmë pra librin 40 hadithet e Imam Nevaviut. Allah shpëlet, Allah e rujt. Pra inshallah Allah na mundson që të takohemi në ligjëratat e ardhshme. Allah e rujt.